198 biznese të reja janë hapur në qarkun e Vlorës në 2 muajt e parë të vitit 2024, ku vjet re interesi shtuar për të investuar në turizëm. Gjatë muajve janar dhe shkurt janë regjistruar 23 hotele, tha drejtori tatimeve Ermal Pekmezi, duke renditur pas turizmit dhe fushat të tjera si prodhimi dhe tregtia. Për muajin janar, subjektet regjistruar rishtazi me aktivitet njësi akomoduse, hoteleri, dhoma me qira, janë 13 subjekte të cilat janë regjistruar për herë të parë. E për muajin shkurt, numri i tyre është 10 subjekte, po prap me të njëjtin lloj aktiviteti, njësi akomoduse, dhoma me qira, stacione plazhi. Numri total i subjekteve të regjistruara për muajin janar dhe për muajin shkurt është 198 subjekte të veprimtarive të ndryshme, duke përfshirë shërbimin, duke përfshirë prodhimin, tregtin. Drejtori tatimeve Ermal Pekmezi foli dhe për shtëpit me qera që lëshojnë qytetarët gjatë sezonit veror, që njihen ndryshe dhe si Airbnb. Ai tha se regjistrimi i tyre në QKB është detyrueshëm, por nëse nuk regjistrohen vullnetarisht, taksa do të mbahet përmes platformave online të qiradhënies. Për subjektin në një udhëzim të ardhur nga të ardhur edhe si orientimi i qeverisë shqiptare, është që këto subjekte do t'i mbahen të ardhura nga platformat Booking dhe Airbnb në momentin e mos regjistrimit të tyre në QKB. Kjo është një zanafil për evidentimin e mërtetshëm të këtyre subjekteve deri në përfundimin e procesit që është regjistrimi i tyre në QKB dhe fillimin e përgjegjësive tatimore për sa i përket drejtorive rajonale apo ashtu edhe drejtorive të që mbledhin të ardhura, siç është edhe drejtoria taksave dhe tarifave vendore. Aktualisht në qarkun e Vlorës, ku përfshihen dhe Himara dhe Selenica, operojnë 6.848 biznese të gjitha fushave.